Urna, jemi këtu. Ne nuk prishim punë. Letërkëja si partia opozitare ndihmon, kemi ndihmu me zëtë prezidentin, kemi evitu krizë politike. Na është kërcënu me ndryshim të ligjit për zgjedhje, edhe me dalje për 40 zgjedhje, ne kemi thonë, nuk ka nevoj populli jon me u shantazhu me kriza zgjedhore. Jemi lodhë për zgjedhjeve të parakoshme, ne jemi interesuar për stabilitet politik. Stabilitet politik tregohen partit edhe individ, se a mund edhe atin me punu. E kemi ofru stabilitet, një anë shumë, pa kushte, pa kërkesa. Pa asë një kusht, pa asë një kërkesa kemi votu prezidentën. Ne vetëm kemi kërku që aja me qenë përfaqësuese, kushtetuese e institucionit, prezidentit. Të republikës e cila garanton në detyrat e veta, funksionimin e shtetit, mos përzirjen e institucionave, mos lejimin e ekzekutivit me ndërri ku legislativi dhe prezidentja vendosë. Mos eliminimin politik, sigurin juridike të qytetarëve. A i ka përmbushur, prezidenti Osmani, këto pritje? Tash kemi fazën e vlerësimit. Ka një vet gati që është prezident. Tash kemi me vlerësu drejt. Çdo lloj institucioni. Nuk do ta kurseni. Nuk kurseni. Se ka qenë LDK ose pse. Natyrisht. Ne kemi, as kemi thonë, kërkojmë falënderim. Për punë të kryme, ne edhimi s'ka falënderim. Politik. Do mos të ne, në shqiptarët me qëndi. Po ne kemi bërë veprime politike. I kemi ratifikuar gjitha ligjet me impakt financiar përveç skemes sociale, e cila për neve është e paqëndrueshme me morë kredi me qenë politika sociale. Në nuk do ta ndryshoni, edhe nëse vjen sërish për të votuar në kuvend, nuk do votoni. Do të na bindë qeveria me çka, cilat janë rrugët që kredia bankës botore ka më arxhu. Ju e dini që ligjin për ujrat e rrjedhës shtratit lumit Morava, që quhet flops, tash e ka merituar qeveria që 14 muaj e ka majtë, nuk e ka qenë kuvend.